Ne gjendemi në galerinë e qendrës kulturore, ndryshe nga herët e tjera, sot do të flasim mbi një konkurs i cili për herë të parë do të organizohet nga qendra kulturore, mban një temë dhe le të themi një motiv të rëndësishëm për të gjithë ato që e duan artin, në veçanti që i duan ngjyrat. Për më shumë do të flasim me Jetmira Hoxhën, një herë tashmë një ndër vajzat që le të themi është e pandar kur janë edhe organizimet në qendrën kulturore, por kur bëhet fjalë për ngjyrat, ndoshta je edhe më afër tyre. Jetmira, qendra kulturore hap konkursin e pikturës. Më detajisht na trego për të. Përshëndetje Dafi, faleminderit që keni ardhur dhe jeni çdo herë përkras ton. Po, qendra për kulturë hap për herë të parë konkursin për pikturë dhe është konkurs që cilën keni miquajtur The Power of Color, fuqia e ngjyrave. Jo kot është titulluar The Power of Color, por është titulluar në atë aspektin që ngjyrat kanë fuqinë e vet. Dhe jemi munduar që të organizojmë për herë të parë, që të aktivizojmë sa më shumë edhe fëmijët e shkollave të mesme, shkollës së mesme në këtë rast gjimnazit privat Drita dhe gjimnazit Vllazërim Brashkim, që të jenë sa më aktiv në lidhje me pikturat dhe të mos e shohin lëndën e vizatimit vetëm lënd, po ndoshta në të ardhmen edhe më tepër se sa vetëm lënd. Ndoshta edhe dikush përfundon duke u marrur me pikturë. Se jo. Konkursi është i hapur, tashmë vetë është lajmëruar se është i hapur, ka filluar. Deri kur është koha? Konkursi ka filluar nga hënia, do të thonë gjithsesisht i bjen 20 ditë do të jetë i hapur deri me datën 24. Deri me datën 24 mendojmë që kemi menduar që 3 javë janë të mjaftueshme për të bërë një pikturë, me që madhësit nuk janë të domosdoshme të jenë të mëdha ose çfarë do forme. Kështu që kemi lënë 3 javë dhe mendoj që është mjaftueshëm që të dorëzojnë pikturat. Pikturat duhet të dorëzohen në qendrën për kulturë, në galeri, ndërsa duhet të cekur që pas dorëzimit të pikturave do të vijë ekspozita me datën 28 ku do të tregohen gjitha pikturat të normal dhe çmimet. Ka një rregull ku duhet të pikturohen? Po, rregull, domethënë janë 3 rregulla, le të themi këto rules. Le të them të drejtën, ne kemi vendosur që pikturat të bëhen në kanvas, gjithsesi në pelhur, për shkak se pikturat do të mesin në qendrën për kulturë dhe do të jenë të përhershme që secili njerëz që në të ardhmen do të vizitojë që në për kulturë, le të dinë se çfarë artistash të vogël kemi edhe ne. Është, le të themi, edhe një kusht tjetër që të paraqiten me një punim? Me një punim në pelhur, tema është e lirë dhe ngjyrat që do të vendosin ata janë të lira. Ka një juri, ka dhe shpërblime, apo jo? Ka dhe shpërblime, juria është përbërë nga profesorat e tonë të dashur Bilali dhe Edini dhe unë, ndërsa çmimet janë çmimi i parë shpërblet me 300 euro, çmimi i dytë me 200 euro dhe çmimi i fundit me 100 euro. Për fund si lindi si ide dhe mendoni se do të vazhdoj? Mendoj që do të vazhdoj, dëshirojmë që të vazhdoj, nëse është i suksesshëm pse jo të jetë çdo muaj, në fund të muajit, le të jetë një bashkëpunim me gjimnazet që punimet e secilit muaj le të vinë dhe ti tregojnë në qendrën për kulturë, pse jo. Sukses. Faleminderit.